ishë prav. Ty krat kishin gjen me par, për sabura po hanin par. Rita kokën për me par, ka qeli një si ishim e ra. Familia i me u haro, shtu qyteti bashkë me mua. Sot pas ka një kohë e keqë, dërtimet grijen lebe peqë. Idiotësia rritë shpejt, e të se gje kush ka të drejt. Punë levanti po plas nga flamujt, i dhe shpejt firmën mos u tut. Asjë nga ju nuk do e lejt pa punë, ma jenë fëtën, mos u me ndo nga i shumë. Partia jonë me ndonë për ty, partia jonë është gjithmonë aty. Partia jonë e ka prioritet, mbyllë e gojëm, partia e di punën vetë. Partia jonë me ndonë për ty, partia jonë është gjithmonë aty. Partia jonë e ka prioritet, mbyllë e gojëm, partia e di punën vetë. Partia e di punon ve. Peter Pan në Top Arena, dashur miq, për filluar një tjetër Top Arena, ku s'ka botëror dhe kemi shumë muzikë. Qura mi si jeni, më? Po, ju jeni Peter Pan Quartet. Pse ndollet sot? Si që e tritet? Trio. Quartet, po, duhet i përë. Kusht tjetëri? Quartet, po, tjetërin e kemi që në Katar. Për në silë informacione sekrete. Mos gënjes, a i është në dasëm se merë dhe lajmi dhe mirë ka bërë se dasëm atë po njerë. E rëcish mërë që juve jeni këtu dhe prezentoni shpet e shpet, ti e vetëmi që mërë vesh nga sporti. Paka shumë po, letë themi po, nga qunët. Ky botërori i klasës punëtore, letë themi, i popullit vërtet. Po, letë themi është shumë interesant, se nuk është klasik, që jo dalin gjithmonë ekipet e mëdhaja. Për shumë, Maroko është surprizë gëtë gjaj lartë. Bukur. Ja, vlendëm. Ma përë qikë Maroko... Edhe Kroacia dheri dikur. Pritë Maroko, kjo është? Alesja, bëhe këtu këshu. Alesja, bëhe këtu. Shpet e prezentive, të emër mbjemër. Kjot Buri, basisti. Kristi. Mbjemër, Kristi e din. Krist Koqi. Ti e ke mikrofonin atje? Unë jam Rael Hoxha në kitarë dhe vokal. Atere, jeni në vëndin e dur për gjëra dura. Do takojnë prapë në fund pjesës parë. Me grupin më të fatë të dashurit që kanë gjenur gjithmonë Peter Pana. Mjë mbrëma manus dhe mjë mbrëma gjithë dhe emocionet e vërteta në i sjetë pa dyshim botrori, por edhe Top Arena. Pak ditë në ndaj nga finalja e madhe dhe ne nesër do të kemi dy gjysëm finalet e para për të mësuar se kush do të vioj garëm për në finalen e madhe. Mes, Francës. Në lëdhe nesër të rimrat. Argentinës. Pas nesër dhe pasi pas nesër, janë. Si ti do me, diçali kjeti, ti do me ikme pushime në Doha. Po do shtyshit qik projekte. Shqo që jemi në pritje të finales madhe. Jemi në pritje realisht mes Francës, Argentinës, Kroacis edhe Marokut. Këtë do dojë ti në finale? Realisht të më bëra një premtim për Marokun, po... E di që premtime të tuat zonë? A të them Argentinën më mirë? Argentinën. Sot, të rrjetët e mija sociale, kur se fiton si pas jush botërorin, votun diku një 50 veta. 50 veta? Po, përse një gjysë more e lash. Nga 50 sot. Edhe, sot në drek, e hodha, e lash një gjysë more, edhe do të 80% tonin fiton Maroku. Serëzit e ke? Për zotin. E lë kështë që Alesi apo gati valizë. Vë e gati Alesi për një prave. Esi pa më përkohë me të surat e Alesi. Stani, Sim Sinemati, Blerdi Ajdari, mirë se erdhët, Nebi Mustafi, mirë se vjerë.
Profesor për parim kapu, mirë mbrëma, dhe mirë se vinim. Kemi Arbakadin, që vjen nga tenisi, po e ndjek futbolin. Dhe një artist të madh, si Armando Klogjeri, në Top Arena, mirë mbrëma, dhe mirë se vjen. Që kur më tha sot të mëgjes që do jetë Armando? Më falë, Armaldo me lë. Armaldo, ti Armaldo, po për ne do jetë gjithmonë Armando, se Armaldo shemë rive shtirë. Nuk ka problem. Po mbi gjitha ti e Klogjeri dhe kjo besoj, jemi rego. Dhe... do vdisja ta gjojë njerë këtë katarë të kënduar në mënyrë operistike. E do tani? O tani o kur? Katar! Ma krisi godë, ma krisi godë. Kemi tëftuar të tjerë për sot. Dhe është Gea Bram. E mjë prejtë në Gea. Gea, mirë se vjen. Ja ku e kemi Gea, nda shumë që është i gocë e botë sportit, që e në kuptonë më mirë se gjithë. Te kju e kam njësë më rrugën drejtë sportit të edin gjithë besojt e procesi sportiv. Sa vjetë që ku e rrde këtu? Kam që shumë e vogël. Qa të pyta atere unë? Për sportin, tim ke mësuar më shumë. Si u rritët që gjitha dhe mu më latë këtu, jeni shumë qia kësë më limonë. Nuk je keqë, ja. Rato, Gea, kene da shumë ishë. Ta kapim një sekundë profesor Papi, se vjen... Rallë dhe për madhe. Rallë dhe për madhe. Profesor, vjen ne... Doli diskutimi i Katarit dhe realisht bëm një lojë autokritike që i pari vetë, po dhe të tuarit, që ka që pak gjëra dini për Katarin. Dhe nga nga tjetër entuzias... Për Katarin apo për Marokun? Për Marokun, për Marokun, falë. Dhe pastaj... Ju t'i gjova dhe ndjeva ke qardje. Gjitha jo studio, zdim asgje për Marokun. Jo, po, nga njën do t'jemi entuziasë që futbolin në qonë që të pësojnë kultura, dhe kjo do t'jeti që kjo rëndësishme. Kjo është drejtë. Kjo është drejtë. Tani, ne pëse t'kemi ty për t'a futur në për... Falem deri. Ajtë njësim i gjë për Marokun, do shta dhe t'a bëjmë që diskutimi këshu, sepse është një surprizë që tani sëshme e bugur, se para përqenë gjithë dhe pak. Kur pash sot një nga futbolistët po ka një pozicion shumë interesant, sepse është atje ku laget nga Atlantiku dhe nga Mesdeo. Dhe Gibraltari e ndanë me Gadishullin Iberik, me të dy shtetet, me Spanjën dhe Portugalin që ajo i qojë në shtëpi. Ka një histori të lashtë. Dhe thënë, edhe Roma, perandoria e Romës ka qënë atje. Kristianizmi ka qënë 100 orë të para. Popullësia është rreth 37 milion, po ka dhe shumë emigracion, dhe ka një përzirje shumë interesante. Të parët e Marokut janë fiset berbere, janë fiset shumë interesante, që ka njohur paganizmin dhe më vonë pasaj monoteizmin, ka kultur arabe, po ndofta është i vetmi vënd që pranon një miksim të kulturës arabe, të kulturës autentike berbere dhe me kulturën europiano përëndimore. Pra është një lojë kompozite. Dhe po të shikosh, nuk janë shumë fanatik në stadium, qofte dhe nga veshja. Përveç asa ati që lafit kush. Si, futbol e është komplet si jetë, asë si, ja këtë që të tani unë e shofë në skuadrë, të gjitho elementet. Po, të gjitha këto, më falë të shifë, se më pyte mua. Të pyta po, dhe të arrido një konkluzion, se në zësijot, ja. Po, entuziasmi është normal këty. Të gjitha tiparet antropologike shfaqen ke ekipet e futbolit. Sidomos ke ato që nuk kanë senjor, nuk kanë aristokraci futbolistike, sepse kur futbolit yrin në industri, u bëdhe aristokracia atje. Miliardarët janë aristokrat. Kurse këta janë si shteti njerëzit e popullit. Dhe aji në fund të ndeshjes as falet, as bëna i shënjë fetare. A i kërkon gjënë më magjike në jetë, puthjën e nënës. Edhe islamin e kanë shumë liberal. Êshtë një sekt, dofta e keni dëgjuar, po, këta muzikantët më ta keni dëgjuar, sufizmi, është i zhvilluar dhe në Amerikë, po, sufizmin muzik është një gjë brillante.
po të dëgjosh kombinimin e sufizmit me blues dhe jazz, po muzikën blue që quhet, gjen mrekullira në këto bendet e jazzit, ata që luajnë ke instrumentat me lëkur janë përgjithsisht Maroken. Dhe janë një popull shumë karakterial. 60% kanë kulturë arabe. Kryesisht në 1492-shin kur u krijua Mbretëria e Bashkuar e Spanjës, kjo të duhet ty si një filo spanjoll, u përzun ebrejt edhe arabët. Arabët një pjesë zbritën në Marok. Po. Ka berber rreth 30% dhe e ruajnë atë qytetin. Ka dhe të tjerë, pranojnë katolicizmin, nuk janë fanatik. I kanë të forta lidhjet me Europën, profesor, me Francën, me Spanjën, shiko, kanë parë që ka shumë fort. Është një popull kozmokulturor, flasin frëngjisht, flasin spanjisht, flasin anglisht, flasin dhe gjuhën tyre, kanë marrëdhënie të shkëlqyera me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po kanë marrëdhënie të hapura edhe me Rusinë. Dhe mbreti aktual është Muhamedi VI, i cili pranoi humbjen e partisë vet dhe shpalli si kryeministër një biznesmen, një me pasuri rreth 2 miliard. Pra është një shtet i hapur, liberal. Sa e flet profesor Papi, më vjen një pyetje spontane që t'ja bëj vetes. Si do ishte jeta jon në Top Arena pa profesor Papin? Po pyetja s'mbaron kaq. Si do ishte jeta jon pa Digital Bill? Edhe një javë ka botëror, pastaj fillojnë kampionatet më të mëdha në botë, që janë spanjoll, francez, gjerman, anglez, gjitha këto i keni ke Digital. Por mbi gjitha janë dy kanalet e mëdha të Big Brother dhe këtë më duhet ta lexoj se ndonjëherë gabohem. Në rast se juve abonoheni tek paketa premium 12.000 mujore, do të keni ulje deri në 7500 lek. Vraponi se ofertat janë të limituara. Mos ju ndani Digital Bill, dashur miq, për fundvit edhe për më tej. Atëra. Mirë, ndërkohë Maroku nuk është rastësisht aty ku është, kështu që ndjekim pak një kronik për të dhe rikthehemi në studio me diskutimin. Ishte kronika, do doja ta zgjoja pak diskutimin dhe me Nebiun. Kjo skuadra e Marokut që gjithve po na pëlqen, le të themi, duket se ka dhe pak elemente europian në të. Tash për të ndërlidhur me atë që tregoi profesori më herët, Maroku ka popullat shumë të re dhe kjo tregon një potencial të madh për zhvilluar sportin. Përpos asaj që ato kanë një plan paraprakisht se si do e bëjnë atë edhe çdo shtet i cili paraprakisht ka një plan strategjik, ka faqe gjatë se si do zhvilloj futbollin edhe sportet tjera, normal se në fund vinë do vi me rezultate. Ajo që pam nga Maroku deri sot është një ekip i cili e thash edhe dje, shumë i motivuar, i entuziazmuar, ekipi cili do shumë të tregoj në fush, janë lexojnë shumë mirë lojën, kanë tranzicion shumë të mirë gjatë ndeshjes. Ajo që në base ju mungoni çik është se në faza të lojës, për shembull, e humbin i çik vetveten, që duhet të rriten në këtë aspekt nëse duan me Francën të dalin të suksesshëm. Por në përgjithësi, janë ata të cilët, në base për një pjesë të lojës, më kanë treguar shumë evropianizëm dhe futbol shumë cilësor edhe në gjithë aspekte. Ashtu siç duhet të jetë futbolli. Zimrin pak e ky Maroku, se ka drejt Alesa, s'është më surprizë. E gjithë jemi po çik tifozë Maroku, këtë për vetë. Dëgjuar me vëmendje profesor Papin. Aha. Ata që na qethin neve kanë origjinën nga Maroku, berberët. Po. Dijo ka si tha? A berberët. Berberët. Po, është drejt. Këtu në Shqipëri ka familje që e kanë, po të them tash një fjalë të përgjithshme që së Shqipë, Lagapin, që kuptohet emrin e familjes, e kanë berberi. Ka shumë familje që e kanë berberi. Dhe nuk është çudi që gjatë pushtimit Osman, të kenë ardhur ushtarak. A, mund të jenë me origjinë nga Maroku? Që me origjinë nga Maroku. Tash kjo provohet edhe nga ADN-ja. Po. Ja thash dhe kuptim profesional, berberët e qethjes. Sa ta po e qethin botërorin. Botërorin po e qethin. Dhe unë do thëja që kjo që ndodhë me Marokon tani është dhe një loj proteste të veqërë nda të mëdhenjve. Po. Sepse ju folet në kronik për aristokratë të futbolit. Aristokratë ishtë India, Franca dhe Anglia. Nëse po ishte për të veqërë të futbolit është Maroku. Në shëmbull shumë e mirë për qënë kache. Asë një nga ne nuk e mendon të kjo ishte në kache Maroku. Biles kur tha Samuel e to që Maroku dhe të finale, të gjithë e morën për të shmëndur. Ta shi është bërë një realitet. Kush është në kache, mund tjetë dhe në finale. Nuk është të dima. Dhe
Ajo që ndodh me të i jep forcë gjithë vendeve të vogla, domethënë të gjithë gjejnë veten me Marokun. Pra. Dhe duan ta gjejnë të keqen ku e kanë, pse s'bën si Maroku. Blend Albani thoshte që kanë harxhuar 65 milion tek Claire Fontaine-i tyre. Claire Fontaine-i ka Franca, ata kanë vite që investojnë dhe nuk vjen kot suksesi. Ka një edhe ke gocat, ke futbolli femra. Ka futbolli femra, po ka diçka që funksionon atje. Po kanë dhe një gjë tjetër, ata vetë në Marok e quajnë ekipin ekipi diasporës, sepse ata janë gjithë lojtarë që po pra, po. Luajnë jashtë. Janë në kulturë evropiane. Është një trajner që me të vërtetë i vendos në një mënyrë jo shumë evropiane, që është maksimalja e pragmatizmit, që ekipi luan dhe në mbrojtje dhe në sulm, por me vendet e vogla kështu ndodh, ata s'kan as Franca, as Anglia, as Brazili. Fuqia e Marokut është, domethënë, deri këtu, ata kanë ngrequr nga futbolli dy ekipe të jashtëzakonshme. Kan ai në papi tha që lagen në histori me kanë qenë me një det afër Portugalisë dhe Spanjës. Po, po, po. Ta shjeta lagën me lotë, dhe Spanja dhe Portugalia në Marokë. Jo, lagën e bën për ujtë top. Blert, rrimit më këky Marokë dhe shkojmë i qike dhe ke përbade e radhës, se Marokë ndeshet me Francën. Kemi një prap geopolitizëm aty, Marokë-Francë. Kemi një loj ndeshje frankofonie. Frankofonie. Pa e gjithë një presi të gjitha këtyre që u thanë, ne sot diskutojmë për Marokën dhe bëjmë mirë se është inspirim për gjithë vendet e vogla në tonëza në futboll për të arritur më lart. Por nëse Maroku do ishte këtu sot, ne nuk do flisnim për Marokun. Apo jo, nuk do flisnim, është me vërtet, është me vërtet një rësi dhe as nuk kemi folur edhe në fillim të këtij botërorit. Domethënë na detyron sot që ne të flasim për Marokun, mua ky Marok nga ana po flas, po merrem me futbollin, nuk po i thon se profesor Papi e tha gjithë anën historike dhe nuk pretendoj t'i afrohem. Edhe s'ka mbaruar se ka gjë tjetër se dëgjoj më. Por ana e futbollit më kujton një unë si tifoz i Interit që jam, më kujton një Inter të Mourinhos atëherë që pavarësisht se ndoshta kishte më shumë cilësi kur dilte në sul, dinte të mbrojë shumë mirë dhe të gjithë ndeshjet e saj atëherë edhe që doli dhe kampioni Champions League-s edhe në Serie A për disa vite rresht. Domthonë, qendra e piketimit nga ana e strategjisë lojës ishte një mbrojtje e hekurt. Unë e kam parë këtë Marok që gati 80% të kohës të mbrohej shumë mirë dhe ndoshta 20% nga fati ka shpëtuar që mos goditej, sepse duhet kujtojmë që në të dy ndeshjet po e marr me Portugalinë dhe me Spanjën, kishte disa raste që këto ekipe mund të shënonin një gol. Dhe zakonisht në këto ekipe që janë në ngritje që luajnë në një strategji që mbrojnë shumë fort dhe mundohen të kapin kundërshtarin në kundërpjet, nëse pësojnë një gol e kanë shumë më të lehtë pastaj për tu hapur. Por ky Marok po na tregon diçka komplet tjetër. Dhe është me vërtet një surprizë e bukur. Edhe fati gatuhet, ë, nuk është rastësor. Sigur, duke pas parasysh diçka. Manush ti përmend diçka para emisionit që gestin që ata bëjnë me nënën e tyre, apo jo, kur mbarojnë një herë bëri Hakimi, një herë bëri Bufal. Kjo vjen si pasojë sepse feja islame, siç e dimë gjithë, e ka shumë të shenjtë familjen dhe pikërisht nënën. Dhe ndoshta kjo çënia e tyre, ja ky është. Ndoshta ky besimi i madh i tyre në fe. Ora, unë jam fut sot e disa e bukur shikta më. Këta bënin një gjë shumë e uriz, që këto mamat e bënin një gjë të madhe, e mbulonin me mish, kishte edhe ca si qiqera dhe ja bën na hedhin pjatë kshu o ça çevi. Se u futa për të parë Marokun për sorse. U gojë lot, kemi parasysh diçka. Ata duken ushqim dhe kuzhin shumë. Ndoshta kjo pjesa fetare po i mban këto lojtarë të Marokut që edhe nëse luajnë me ekipe të mira dhe paguhen shumë mirë, tri pak me këmbë tokë. Besoj se këto ekipe të mëdha do të prezantoj tani me një tifoze braziliane e cila po i çon, po jep zemrën dal nga dal Marokut. Jo. E gjeta këtë pjesën e zemrës? Maroku mua mbjen keq një herë së pari që ka eliminuar Portugalin, sepse u largua kështu dhe një yll botëror si Cristiano Ronaldo. Ama shkatrove. Pa kupën e botës në botërorin e fundit. Ke 7 vjet çu kur qofun me Cristiano Ronaldo. Dhe të gjithë e njohin. Erdhi koha të qesh dorë Cristiano Ronaldo dhe merru me Hakimin. Ishte botërori i tij i fundit. Është ardhmja e Hakimit zemra. Edhe të vjen keq, domethënë sepse e njohim të gjithë karakterin dhe egon e Cristianos. Kështu që nuk e lanë as të luante që nga fillimi i ndeshjes se kjo është zemra. Ku ma ke çu zemrën tani? Ma ke çu Marok apo jo? Se ti ke qenë gjithmonë me çike ke qenë Maroku dezemës. Është festimi i fitores që përqafohen me nënat e tyre, kjo është pamje shumë e bukur për të parë. Arbakalli ka një tenis maroken? Si kosten pa përgatit. Jo, nuk ka. Si s'ka përgatit për këtë pyetje thonë. Jo, por jo. A vjen nga bolla e tenisit? Ti për kaq du. Nuk ka asnjë që ti et, domethënë, ke të bënë ai gjurmë. Atëherë. Por unë do thoja përveç se Maroku qëndrojnë gjithë ato që u than deri sot, rasti i dieshëm me Portugalin, më shumë se sa meritë e Marokut ishte keqkuptim edhe mënyra se si e trajtoi Portugalia ndeshjen me Santosin dhe me Ronaldon ishte për mendimin tim ja dhurua ndeshjen Marokut sepse u pa jo vetëm aq, po unë isha i ftuar ke Glenda Albani para dy ditësh në radio dhe i thash nuk e kuptoj si mund të mos luaj Leao.
Jo po më thanë, është ky, është ai, unë se di, për ai sa e ndjek futbolin unë, sa herë kam parë Leaon që unë jam interist, ai është impresionues në lëvizjet që bën, është i paparashikuar, paparashikueshëm, është tamam lojtar modern, fizik edhe të gjithë karakteristika fantastike. Një dorë rritje për pason e Top Albano Radio se ka një muaj që na mban me informacion sportiv. Bravo Ari. Po Gjeri. Se ti vdes për sport dhe era parë që... Tani neve na duket surprizë. Në fakt, unë me insertin që pash, po, nuk më duket surprizë. Jo, nuk është dash, tashmë, jo, jo. E para njerë, sepse ata kanë një strategi, ata kanë një plan afatgjatë për futbolin, po, dhe shumë të rinj që jetojnë Marok, kanë si shembull lojtarët e tyre dhe janë më të motivuar për të bërë gjithmonë më të mirën në futbol. Tani unë dua të bëj një krahasim me profesionin tim dhe ku dua të dal me këtë. Ne, kur performojmë një opera, po, jemi të gjithë aq të disiplinuar dhe i kemi sy tek dirigjenti, sa nëse dirigjenti jep një hyrje gabim dhe ne e bëjmë gabim. Çfarë dua të them me këtë? Që ata lojtar kanë aq besim tek trajneri i tyre. Vërtet. Sa do që trajneri i tyre të gaboj, ata ndjekin atë gabim që bën trajneri i tyre. Dhe kjo loja në skuadër dhe vëmendja që kanë ata tek këshillat që jep trajneri, besoj se kanë arritur me sukses deri këtu. Dhe gjatë tjetër që dua të them, në fakt ata, ke drejt, trajneri është bërë pak, është bërë ill atje. Edhe lojtarët e duan shumë, ke shumë drejt ke kjo. Dhe gjatë tjetër që doja të shtoja është ata nuk kanë pasur presion. Si nga publiku, si nga media, si nga njerëzit që i rrethojnë, si edhe nga sportdashësit e tyre, njerëzit e tyre nuk kanë pasur presion deri tani sepse nuk kanë qenë kurrë në një gjysmë finale. Por mendoj që në ndeshjen e ardhshme ata do kem pak presion, sepse duke qenë se Franca të trëmb vetëm nga titulli që ka marrë dhe nga ekipi dhe nga lojtarët që ka, kam përshtypjen që do kem pak presion. Por ata do bëjnë më të mirën, por mendoj që edhe do gabojnë. Manu, okay. Manu, kam diçka, Armando Klogjeri. Sepse ai është mësuar me Armando dhe i përqet me Armando. Nuk ka problem. Armando është më shumë me Armando. Armando e di shumë mirë. Jam si ti veçantë Armando ka shumë. Ato kova para emisionit dhe më tha sikur bën dhe dy ndryme. Kjo dhe më hyrin taktik thell. Domthonjë njëri operës tenor. Ai i thash unë merru me zërin, lëre taktikën i thash. Se do prishë zërin. Sa herë që vjen i them ti na rrezikon gjithë vendin. Atë më thënë. Pa fal, ne që jeni këtu dhe profesori vdes për muzikën tënde. Çfarë do na këndosh sot ti? Çfarë ke përgatitur? Unë kam përgatitur dy materiale, në fakt një shqiptare dhe një italiane. Atë italiane, bëu gati dal nga dal, ta bëjmë tani se grupi muzikor më pasaj. Afroti, okay, ndërkohë që rregullon mikrofonin. Profesor, para Alesa, ne nxoj këtë dental medic, okay, po ndërkohë të edhe pyetje profesorit. Kur kam emi grupi për të parë në 90 në Itali, italianët janë çik si përfaqësor në përgjithësi për tuaj dhe çdo i huaj me ngjyrë ata e quanin marokan. Sepse ashtu janë italianët. Dhe them që këta kanë qenë të dal para nesh në Europë në përvende. Mos vallë ky brezi tani mbas 30 vjetësh është kthyer ka si ato kulturë perëndimore dhe në futboll ke vendi vet, ka lidhje, mund të jetë diçka. Shiko, emigracioni është një fenomen që duhet të gjykuar në kohë. Do të thënë, emigracioni viteve 2000 nuk është si emigracioni i viteve 1950 apo më herët. E ke lexuar ti romanin Çoçarja? Çoçarja. Po. Po. E ke parë filmin Sofia Loren? Po si, o more. Ha? Ato marokenët që i përdhunojnë të bijën? E di atë film, e di. Prandaj e kanë atë për marokenët dhe gjatë luftës së. Janë shumë trima në luftë. E kuptoj. Janë të tmerrshëm. E kuptoj. Janë njerëz karakterial. Po. Kjo është e vërtetë që nëse ti ke një val emigracioni që merr një kulturë të caktuar, po, dhe ajo kthehet në atë dheun mëm, ata lënë gjurmë. Dhe kjo ka ndodhur kudo, jo vetëm në Marok. Por në botën globale, kultura merret edhe pa u kthyer këta. Saktë fare. Është e mundur që të merret. Ata janë 51% femra, 49% meshkuj. Kanë një moshë mesatare shumë të ulët. Po pra e thaj thane biu, popullëri energjik. Kanë 2.4 fëmijë për grua. Dhe popujt që kanë një rritje të tillë natyrore, po, kanë shumë vitalitet. Të shti bota është e hapur, kulturën mund të marrësh edhe pa lëvizur. Por, dikush e tha këtu, nuk e dikush e tha, në duket Blert Hajdari, që të shti të rinjte e sotën Maroken, kanë modele. Dhe modeli është elementi bazë që lidh intuitën e njeriut me vendimet që merë në jetë njeriu. Nuk diskutoj. Do këtë një prapë, Ale, shpejt, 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 shpejt
Austria është në qendër të Tiranës, e cila ju mundëson vendosjen e implanteve dentare, kurorave zirkonsi dhe facetat E-Max me materialin më të mirë që ekziston në tregun elitar të dentistërisë moderne. Punimet fantastike mund të ndiqni në faqen e tyre të Instagramit DentalMed Austria, prandaj qindra pacientë të lumtur sot thonë, unë buzëqesh me DentalMed Austria. Aman, dhe bigati, qarë gjë italiane? Kjo jo, me mikrofonin këtu flitë, sa te ke për të kënduar. Okay. Kjo titullohet Volare. Volare! Profesor, është një gjithë e dedikuar për ty, po dhe për publikun e Topanec. Volare, Alman të Klojgjeri! Penso che un sogno... Falë një sekundë. A ta provojmë një mikrofoni e këshumë? Një, dy. Po, po, je super, je super. Je super. Je super, jemi live mi të gjitha. Kjo është jeta. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani, la faccia di blu. Poi all'improvviso venivo dal vento rapito e cominciavo a volare nel cielo infinito. Rato, arrit dhe pak minuta presor, tajet, arrit dhe pak se a i në knaqët. Falemderit, unë e kam ndjekur edhe në shfaqe dhe është krenarie skenës tonë operistike, komplimente. Po, shumë interesante, kjo është një këngë e Domenico Madunjos, e viteve 60, por që mbetet e freskët. Po, atë që përmendojt është, Domenica i thonë të djelës dhe italisht. Domenico është një emër që vjen nga e djela dhe sot është e djelë. është e djelë. është e djelë dhe kemi edhe të djelën që mbaroj, kemi shumë gjëra sot. Dhe publiku për mirë që zdo të roket. Duar të rrisi pra. Do të ishte diçka me vlerë në qofse teatri, operas, trupa e vetë, do të rivinte në skenë Faustin e Gounod. Është nga operat më të vështira dhe më të bukura, është vënë dikur, po ka qenë... Mariana Leka ka luajtur, po Fausti ka qenë një huaj. Sepse ndoqë ata shqipare një muaj u vunë në Zvicër, nga Sajmir Pirgu dhe ka pas një sukses tja zakonqër. Është rasit themi që vokalet operistike shqiptare, po lënë gjuhën, ku do në botë, me shtu dhe thëmë. A dojë përsohë. Atere jemi nga mbyllet pjesës parë, mesur emocionet e mbyllin, po më përpara, a Kryinves dhe Monigram, jo dini, ka 400 pika në Shqipëri. Vëndi me i duar për që në afer të miqve dhe në këto kofesas është Monigram, transferta të shpejtas, të sigurta dhe të thjeshta. Këshu që qëndroni pranë tyre, jepni dashuri në kofesas në përmjet Monigram, e gjeni tek a Kryinves, e keni parasysh ajo mikrofinanciare që ndimon sot në shumë drejtime tjera. E mbyllin pjesë me Monigram, pjesë dhe dytë tu, sërish me... Me diskutime, va tjetër dhe shumë surpriza, publicitet.
out. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato un invaso. Oh, partigiano, portami via. Ciao, bella, ciao, bella, ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, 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 ciao. Qura falenderit jeri përën kuvuesëm, ju presim, gjithmonë t'ju kemi me ne. Jemi në pjesë e dytë të dashurmiq Top Arena, kështu që jemi në pritje se kemi një futbollist dhe presim një mikesh speciale, e cila duhet jetë kishkallët, më thonë, Belinda Dragoti në Top Arena! Si e... Mirë, rato ke bëndio. Se me vërnes, ku ishe pjesë të parë? Në të regoqë qikë? Trafiku i të djeles. Nga vjeti, ku ishe në drekë? Isha pak në periferit të Tiranës. Në familje? Në shëqëri. Qa angre? Jo, si ishëm për qefë. Belinda Dragoti, ta shumish! E përën qikë atuj, njëri pjesë të dytë, ju e dini shumirë që është vëndi dhe momenti i Atlantik, ku që ja juaj e sigurimeve, komunitetit sportit dhe ka bërë të shmë zgjidhen e vetë. Kështu që ashtu si ata, bëjni dhe ju. Sigurimi shpis, i makines dhe i çdo gjëje tjetër, me efikasitet maksimal, me cilësi, po me gjitha, me çmime të jashtë zakonshme. Kështu që, Ale Gjavamina, këte në Top Arena, sot kemi spektakl. Në kemi profesorin këtu, kemi përgatitur një kronik France-Anglik, ku përfshihet futbolli dhe muzika. Ishte kronika. Ndërkohë, ti profesor, na ke mësuar që futbolli është si vetë jeta. Sa i shkon në Francës kjo muzikë? Më pëlqeu zgjedhja Edith Piaf në një farë kuptimi, ka qenë identiteti kulturor i Francës në vitet 50. Kjo këngë është pak e hershme, në vitit 51, po ka një tekst të mrekullueshëm. Fillon me ato fjalët që tha Glendi, vjen si ajri im që më pushton ditën dhe natën, thotë, por që nuk lindë sot. Është si një ajër, thotë, që ka brenda mira muzikant, dhe në fund të e mbyllë që një pentagram që rref si ky ajër, thotë, që rref si zëmra një pylli. Kënga franceze ka qenë kënga e kabares, kryesisht. Po Beatlesat bërë një revolucion tjetër në hyrjet viteve 60 dhe kënga e zgjedhur Michel është vërtet një gjë e pazakont. Sepse këndohet edhe frëngjisht, edhe anglisht.
gjë që s'e kanë bërë Beatles-at në asnjë këngë tjetër. Dhe e vitit 65 është, por pastaj u bë hit në gjitha, deri në Norvegji është bërë hit, në Zelandën e Re e tjera. Po dhe atje ka një tekst shumë të bukur, thotë. Michel e bukura ime, thotë, po, shkojnë bashkë këto fjalë dhe unë atë që kam kuptuar është se të dua. Sa i madhe, për zërë, sa i madhe. Dhe është një duet shumë i bukur i John Lennon me Paul McCartney. Si bën ajo, për Michel? Një sekundë, si bën kjo, Michel? Kjo është? Futbolistët më të mirë francez kanë shkuetur, kanë luetur në kampionatin angles. Është një kampionat dinamik, me shumë ritëm, edhe shumë i paguar. Anglia ishte e para që filloi investimet me impiantet, ku çdo klub duhet kishte stadiumin e vet, dhe stadiumet janë plot. Pra, futbolli në Angli, në vendin ku ka lindur, është një lloj feje civile. Kur shikoj atë djalin e vogël 10 vjeç që qante, kur humbi Anglia, them sa nevojë ka bota për të parë lotët e fëmijëve. Vetëm ashtu bota mund të emancipohet. Nëse ne arrim të kuptojmë lotët e tyre. Dhe edhe trajner. Madje Cantonaja arriti bëri dhe karrierë artistike sepse luajti edhe në një film atje në Angli. Edhe trajner të mirë francez ashtu. Personazhe madh, serial opinionist Xogjo Bonet. Po, ndërsa Franca, duhet të themi atë që është afrikanizuar. Edhe thënë, dikur ishte vend kolonial, tani vendet e kolonizuara kanë kolonizuar vetë Franca. Dhe po të shikosh, Anglia kishte vetëm 3 me ngjyrë, Franca kishte vetëm 4 të bardhë. Të gjithë kishte... Që do thotë që ka... Edhe thënë që futbolli është bërë global, është bërë një treg i hapur, po këta janë djemë që janë lindur, janë rritur në Francë. Një fjalë do të thoja në fund. Parfumi i Francës është Griezmann. A, e vërtet? Po. Dhe... E vërtet? Futbolli është i çuditshëm, shiko tash. Po mos ishte vrarë Benzemaja, nuk do shkonte të Giroud-ja në formacion. Giroud-ja tash del hero. Po mos ishte vrarë me një në deshën miqësor. Zë ishte Chouameni. Po pra, po. Se është vrarë Kanté që është Chouameni që buri gori. Pra, historia është e tillë. Kap momentin. Nëse se kap momentin, atëre prit radhën kur të të vi. Franca, hapim që diskutimi për këtë kontare franceze. Shumë Benzema, ka drejt, shumë Griezmann. Gzim, Blerët, bëjmë bërë, jo? Kur flitet për Francën, paralel me Anglin, ata janë derbi në çdo fush. Historikisht, politikisht, në ana kulturare, vetëm në futbol, kur arrim futbol, asë një Angles, tregu Angles nuk ka qenë në Francë. Franca ka qenë në Angli. Po, pra, po. Sepse ata, si që kanë lidhë në futbolin, ata ishën pasyra me madhe e futbolin. Në ata që përmëndi profesor Papi, do të thoja që ata kantonane e vlerësonin si të huajnë më të mirë që ka luajtur, dhe në atë kohë. Po. Se pasaj ndryshojnë tregu. Dhe ishë një futbolist rebel, vetëm që sot e diska të re në Angli, sot e një loj talenti, ishte shumë personifikimi identitetit futbolistit që thonë të atë që mendonte. Edhe sot e kësa ditë e fjallët e Cantonas dëgjohen më shumë se tjerët, sëpse a i mendon ndryshe, nuk mendon se tjerët. Me gjitha të do të thoja që titull ishe shumë i gëditur. Që na falni, po fituon. Sëpse kjo ndeshje do të ndaj dje, do më thënë që nuk ishe ndeshje që mund të fitoj, si shfitoj Franca me 4 golla. Do ndaj me episode. Dhe në fund fare do të thoja dhe këtë gjë që nuk është e letë sot në kache që të mendosh që Franca përbohë Marokët sepse quhet kolonie Francës e Maroku i vogël e... Në të thoja që shumë e vështirë ta mendosh të kualifikuar Francën, me gjithë se ka një ekip madhë, shumë përgatitur taktikisht, me atë mbrojtje që ka Maroku, do tjetë... Maroku na ka mësuar që ne të presim para se të flasim tashmë. Rrim gjithmonë ke çikëqardhi për Anglinë, besoj se dielu i mirë. Shiko, me thënë drejtën ka bërë një nga ndeshjet e veta më të mira. Do të hiqja nga kjo. Vetëm ndoshta 15 minutat e para të pjesës parë, ku Anglia ishte, si më thënë, më shumë në mes të fushës dhe Franca pati një bizotrim të tojë pak më shumë. Pastaj, do më thënë, në vazhdimësi e rregulloi lojen,
Dhe pjesë e dytë për mendimin tim e ka dominu Francën gati 30 minuta të para të pjesës dytë totalisht. Është përtar keq, sepse ai që shënoi penaltin e parë humbi të dytën, është një lojtar që me vërtet ka shumë rëndësi për këtë ekip, edhe për gjithë anglezët përgjithësi. Më vjen keq, Franca është një ekip, ne e kemi thënë që fillim, nga dy pretendentët që unë kisha parashikuar dhe besoj se gjithë ne, ka një ndeshje kundër Marokut që jam dakord me Gzimin kur thotë që nuk ka për ta pasur fare të lehtë kundër Marokut, sepse duke pasur parasysh që Anglia ishte një ekip që e sulmoi, por nuk është se mbrojtja i shumë kundër kësaj France. Tani do ketë një Marok që do jetë totalisht autobus mbrapa dhe a do të arrit ta kapi apo jo në kundërpjetë. Ajo ndeshja e dy qendër mbrojtësve të Francës dje mua më la shumë për të dëshiruar. Si Aubameyang si Varane, më shumë Aubameyang bëri disa gabime që po të ishte arbitri ndoshta dhe vari pak më kujdesshëm, nuk e dia do ishte Francës. Ka dhe një kuriozitet Manush, megjithëse përmendi Blair te Kane-in, kam parë një video sot që Harry Kane stërvitej nga një kampion i 2003-shit të rugby-s, John Whitkinson, angles. Ai e stërviste për goditje në rugby. Dhe i thoshte goditje nga poshtë topin tha dhe çoi lart. Dhe sot jepte si e mësoi ai dhe si e gjuajë ai penaltin. Nevi, më thot Glendi me të drejtë, në Albani sot ka qenë diskutim i madh që lojtarët e mëdhenj u përgatiskën vetëm për penaltin e parë. Por penaltin e dytë nuk u përgatiskan dhe ka pas shumë debate sot në Londër që nuk do të gjodhë Harry Kane penaltin e dytë. Çfarë opinioni ke, Nebi? Tashi puna e penaltisë është një çështje vetëm ata që kanë luajtur futboll e dinë atë emocionin. Ka një moment për shembull, ti e di fra. Ka një moment që në ndeshje për shembull mund të kish përcaktuar trajneri se kush do gjuaj penaltin. Po ajo më e rëndësishme është se ka lojtarë të cilët vinë ofrohen dhe thuhen ma jep mua se un jam gati. Mbase Harry Kane ishi përcaktuar para prakisht për gjuajtur penaltin, por mbasi edhe ndjeje shumë i sigurt për ta gjuajtur. Do të merrte për sipër ai, do të. Kështu që këta janë diskutime tashi që ne mund t'i bëjmë. Debi, sa për ta qartësuar, në faqet e presë, trajneri i Anglisë sot Southgate e ka deklaruar që jo, sikur të kishim një penalti të dytë, po edhe një të tretë, unë përsëri do t'ja lejoja Harry Kane, do të ishte diçka e vendosur që ata ka dhënë një përpaskë. E thashë edhe mbrëm, edhe po mos të kishe gjuajtur Harry Kane edhe t'ishe humbur penaltia, gjithë do thoshim se s'ia dhat përsëri. S'ia dha Harry Kane. Manush, ke penaltia parë, Mbappé-ja, siç e tham dje, shkoi dhe i foli në vesh atij. Edhe nuk u pëlqye gesti, sepse nuk mundi t'rregoj dot asgjë Mbappé portierit Loris, që i cili ka 7 vjet që luan bashkë me Harry Kane-in. Edhe u gjuajt penaltia së gjithë dhe shkojnë krahë kundërt. Tani kjo quhet penaltia e Mbappes, e para. Pra, se pati dhe ai reagim. Penaltia e dytë ishte penaltia që Loris do ta bënte veten e vet, jo Mbappen. Po, pra. Penaltia e dytë ai shkonte nga krahu nga Gjun Keini. Edhe ai e humbi. Pastaj ajo që ka ndezur shumë polemika është reagimi Mbappes. Ka qeshur shumë, ka bërë shumë ironi në fush. Po. Dhe ajo nuk e ka pëlqyer tifozëve anglisë, janë gjithë kundër Mbappes që si ka mundsi. Një nga lojtarët më të mëdhenj në botë të gëzojë ashtu për një humbje 1-0. Jeni përgatitur për të bler gjërat që duhen për fund vit? Gjonele, se pa. Të gjithë ndjejmë atmosferën e festave, sepse në supermarketet BioU ofertat festive sa po kanë filluar. Vizitoni supermarketet BioU në Tiranë dhe në Lezhë për të përfituar nga ofertat e ndryshme gjatë dhjetorit, kështu që le t'i urojmë mirëseardhjen festave me BioU Supermarket, sepse festat bëhen më të bukura, pa tjetër. Atere, Gea, kjo Franca, si të duket kjo Franca? Besoj, nuk ka shumë vend për fjalë, sepse besoj që në nisje të botërorit, të gjithë ne kemi qenë për Francën si favorit absolut. Normalisht, të mos harrojmë që Anglia pati përballë një Francë që është Franca, ka cilësi, ka Mbappen, kështu që unë besoj që është e pandalshme jo vetëm për këtë botëror, por besoj që do jetë e pandalshme dhe kërcënim serioz edhe për shumë botërore të tjerë. Nëse vazhdon të ketë këtë skuadër, është e frikshme. Megjithatë, nuk duhet të flasim para kohe sepse jo më kot ky është cilësuar si botërori i çuditërave, kështu që nuk më habit edhe nëse Maroku do ta ndali Francën, nuk është ndonjë çudi. Do presim. Ti dhe Arbakalli, çfarë ti pëlqen Franca tani? Ti ke qenë tifoz, je tifoz me Gjermanin, po je tani. Unë jam me Gjermanin, po tani mbetet Franca. Franca, çfarë pëlqen je Franca? Tani, gjëja e parë është se janë disa lojtarë të Bayernit dhe sigur na sjell pak atë frymën e Gjermanisë. Nacionalistët e aty. Sepse këtë vit realisht mund të themi që na zhgënjeu Gjermania dhe prisim shumë më tepër. Po si vend pëlqen Franca? Si vend? Kështu e ke vizituar pse Parisin? Po, kam vizituar Kanën dhe shumë e bukur. Napoleon apo Jeanne d'Arc? Çfarë pëlqen ty? Gjandark, pëse u qënetim Gjandark? Êshtë personaj i famshëm, sidomos në konfliktin me anglezët. Me anglezët? Francezët me anglezët janë vërtet... Kaq, Mirel Mathieu, apo... Që unë do të bëjnë... Si e ka i francezi, më një këntar që komendas? Do të bëjnë një komendas për ndeshjen. Si e ka i francezi, më një komendas për ndeshjen. Po, të luda. Kuptohet që ndeshja
organizohet nga trajneri dhe për mua trajneri është pika më kyçe e gjithë rezultatit ndeshjes. Sepse të imaginojmë që jemi në një luftë dhe taktikat në luftë janë shumë domosdoshme. Po çfarë ndodh? Duke qenë se Deschamps ka lënë 3 Mbappé, Benzema dhe Dembélé që janë 3 po themi sulmues që furnizojnë me topa Xhiru. Kuptohet që loja këtyre të treve është kaq e shpejt, kaq e sakt dhe nuk krijon shumë hapësira për të mbrojtur mirë. Domethënë në momentin që pastaj Anglia barazoi, këtu tashti jam me trajnerin. Trajneri në këtë moment, duke parë që janë 3 lojtarë kaq fuqishëm që kanë një kontroll shtopi shumë të sakt, pasime shumë të sakta, duhet të rigjeneronte mes fushën, që të ushtonte presion, që mos të bëni gol tjetër dhe ta çonte ndeshjen në barazim sepse mendoj që Anglia duhet shkonte me penalti, jo me fitore. Ky është komenti im. Dgjoj. Ne që jemi live kështu gjëra. Ka në jarje që vën frëngjisht, në jarje frëngjisht. Po më ka? At keq. Hajde, se sot me zi kafën. 10 sekonda, hajde dhe jo. Kur kua me reveje, o sofle du printemps, pour quoi me réveiller sur ma frange sans tes caresses. Et tiens, et tiens. Atëre, ju e dini që kompjuteri magjik që na sjell gjithë informacionet është ai 3V Fezos dhe kjo është periudha ofertas dhe këto ofertat vinë edhe online. Kështu që 3V Fezo e gjeni online për ta vazhdon Black Friday pafundësisht. Kush nuk ka folur që do të thotë diçka para se të ikim publicitet? Unë s'kam fol, ju keni fol pas 5 minutave. Çfarë do thuash ti? Se më keni lënë me futa. Atëre ti do më japësh një epitet për Zonjush Dragoti. Shumë e bukur. Bas, i banal, banal. Të thash një epitet. Ja, profesori, ja, profesori. Ja. Sofia Loren. Ta shtat, Sofia Loren, ja njeriu që kupton. Atëre, ne të sjellim këngë. Bëjmë një deklaratë dashurie frëngjisht. Një deklaratë dashurie frëngjisht me qemi ke Franca. Po jo zhytë me këto që gjojnë në lagjë. Po qa të themë unë të ashtë këtë klasikës pëllqenë? Po pse hutohet gjithmonë kur vjen mishtë e mi këtu? Nuk hutohet më vla, unë paguem për të hutuar edhe e para, e dyta. Po qa deklaratet të ashtë, përveç të zhëtem, frëngjisht s'ka, që të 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 në fillim të emisionit i kam të reguar kosës se kush janë këta francezët tu. Pa. A mund të pysësht tani prapë se kush janë? Atere, atere, Kosta, do të thua shemrat e këtyre franceze, apo do të nxjerrim disa fotografi nga Instagrami i Zonjush Dragot? Ja, më mirë fotot, publicitet! Tu e frëngjish, frëngjish, frëngjish! Publicitet! Si? Publicitet! Ba, e dikët! Vërtetës, me një vajzë shumë simpatike si që është Belinda Dragoti, mirë se vjen e dashur në këndin e së vërtetës. I gjithë publiku në faktë është shumë kurios për ty, sepse je një personaj goxha i komentuar, gjithë janë kurios të dinë me qëfar po meresh, gjithashtu dhe për jetën tënde personale, kjo nuk mbetet asnjëherë. Nisim, ja nisim. Përveç se një modele dhe një personazh shumë interesant fakt në televizionet shqiptare, ke krijuar dhe një linjë tënde të veshjeve, nga e inspiruar për këtë. Atëherë mund të them që ka qenë një ndër synimet e mia të hershme që ta realizoja diçka të tillë dhe realisht kam parë një mungesë në tregun shqiptar të produktit që unë sjell dhe thash pse jo, të kem mundësinë që ta realizoj në formën që dua unë, në formën kreative që kam përzgjedhur. A e shesi vazhdimësi në planet e tua? Pa tjetër, në synimin tim është diçka që do tjetë shumë e madhe se që është tani që është fazat fillestare. Okej, ti e bërë shumë e njërë në fakt për gjithë publiku nga pjesmarja jote në Dzing me Ermali. A i ke ruajtur raportet me Ermal Mamaqin? Pa tjetër, i kemi ruajtur vazhdimisht dhe kemi raportet shumë të mira. Të dojtë kishe një bashkëpunim tjetër me të? Do të kemi një bashkëpunim tjetër së shpejti me Ermalin. Do të keni, çfarë lajmi. Mirë. Bashkëpunimi do të jetë në televizion, apo jashtë televizionit? Do të jetë në të kemi një rikëtim të ndërë. Në ekran. Në ekran. Film më duke të zbulu. Të zbulojmë pak. Me të. Okej.
A mendon se ke qenë më e mirë ti apo Kevina në program? Çfarë pyetje? Unë Kevinën kam shumë shoqe, por ti jemi realist, do jemi sinqert. Kevina ishte shumë e përshtatshme se unë për rolin që ne kishim, sepse ishte një emision humori dhe asaj batutat dhe me tipin që ka i vinin më natyrshëm se sa unë që jam pak më e kontroluar dhe më e përmbledhur tek mënyra se si artikuloja pyetjet dhe funksionin që kisha. Vështirë ta thot një vajzë për një vajzë tjetër këtë. Bravo, Belinda! Mirë! Ke thënë gjithashtu që rinia shqiptare është shumë e cekët, vazhdojnë e mendojnë ende këtë që? Po, në dërë një farë pike nuk është se kanë faj, por me të gjitha burimet që janë sot të aksesushme për të marrë me zhvillimin personal, që gjithë të rinjë të moshatarët e mi i kemi, besoj që lë shumë për të dëshiruar mënyra se si e mbushin kohën edhe përcaktimi i të ardhme së tyre dhe talenteve ose aktivitetit që duan të bëjnë. Kështu që i shëndroj kësaj gjëje dhe është diçka konstruktive, jo vetëm kritik në aspektin negativ. Gjithashtu e shprehu që meshkujt që shqiptar të paragjykojnë. Për çfarë paragjykojnë më shumë? Në fakt nuk është se do ta thoja vetëm tek meshkujt shqiptar, por tek meshkujt në përgjithësi. Pse e paragjykojnë meshkujt Belindën? Nuk është vetëm tek unë, ndodh tek çdo femër ekrani ose një femër që është e paraqitshme dhe që merr një lloj vëmendje të caktuar. Është si një lloj çmimi që paguhet me karrierën që ti zgjedh. Edhe unë bëj paqe me këtë fakt. Por tu tek ne është pak më e theksuar, domethënë, sepse supozojnë që një femër që ka një pamje të caktuar dhe ka zgjedhur të bëjë disa dalje publike, nuk ka intelektin e duhur ose aftësinë të bëjë zgjedhjet e duhura për veten e vet dhe me pak fjalë fusin të gjitha në një tezë. Kështu që këtu keni është pak më e theksuar, por nuk është se ankohemi sepse Çfarë mendimi ke ti për meshkujt shqiptar? Për meshkujt shqiptar, përgjithësim shumë i madh. Unë besoj që çdo gjë është me kategori dhe çdo njeri zgjedh vetë rrethin me njerëzit të cilët njeh dhe me të cilët do të ketë eksperjenca profesionale, jetësore dhe çdo gjë. Kështu që meshkujt që unë jo kam respekt shumë të madh dhe e përfaqësojnë grupin e meshkujve shqiptarë në mënyrën më të mirë. Por gjëja që mund të rregullonin është thjesht të zbusin pak egon e vet edhe të jem pak më të hapur, më të sjellshëm dhe më gentil se i bën të duken më akoma më burrëror, jo e kundërta. Cili është komplimenti më i çuditshëm që ke marr Belinda? I çuditshëm? Po, që veçon, që të ka bërë më shumë përshtypje, se komplimentet janë të shumta këtë ditë. Po, i çuditshëm edhe i shpeshtë është që gjithmonë më mendojnë që jam shumë e shkurtër dhe kur më takojnë përballë çuditen që jam e gjatë. E gjatë. Ky është i pari që po më vjen në mendje dhe më i shpeshti. Okej, Belinda, të falenderoj shumë për këtë rrëfim të sinqert. Ndërkohë, ne do të shkojmë tek një kironik mes Argentinës dhe Hollandës, në fakt janë shkaktuar shumë polemika, pam një sherr, pam një Messi të mrekullueshëm, por gjithashtu një Messi siç nuk e kishim parë ndonjëherë. Shkojmë për më tepër, shohim kronikën dhe rikthehemi në studio me diskutime. Kronika. Ishte kronika, ndërkohë përpara se ta zgjerojmë diskutimin me ftuarit tan, do doja t'ju sugjeroja të gjithëve se ku kompletohet shtëpia juaj. Është padyshim Homax, brendi më i njohur për produktet e shtëpisë Homax, me lokacion në Maqedoninë e Veriut, po zgjeron rrjetin e dyqaneve në Kosovë, Shqipëri dhe në Malë të Zi. Brendi më i furnizuar me mbi 25.000 produkte cilësore, kështu që na vizitoni në web faqen ton www.homax.mk apo në rrjetet sociale Homax.mk. Gjithçka për shtëpinë tuaj Homax. Dhe ne vjojmë diskutimin. Ka diçka në këtë botëror dhe doja të diskutoj me përparim kavën. Çdo skuadër që ka pas një lloj eksesi në drejtime ndryshme, për shembull pam trajnerin e Brazilit që kërcente, pam diku tjetër një egzagerim dhe tallje me kundërshtarin, ka pas një ndëshkim hyjnor. Mos vallë kjo sjellja e Argentinës dhe e Messit? Nuk do të thoja që është hyjnor, është krejt real, sepse çdo veprim shpreh një gjendje të caktuar emocionale. Dhe gjendja emocionale shpreh edhe raportin që ke me trysnin. Futbolli, ashtu si arti, është një medium që punon nën trysni,
Dhe në trysni duhet marrësh në fraksion sekonde vendimin e dur, si shta klogjeri. Nëse hun hy një sekund më mrapa, se më jep shenjën dirigjori, prishet harmonia. Messi është një mesia i futbolit, po jo i edukatës. Nuk është model për edukatën. As Messi, as të përgjithësi disa lojtar Argentinës. E vërtet është ajo. Dhe ata kanë traditën e tyre, lojën e rëndë dhe në një herë dhe gjeste që thej kalojnë dhe etikën më minimale, për të mos thënë pasajnë të një fjalë më të rëndë se nuk duhet aprish harmoninë dhe higjenën që kemi këtu në studio. Sherim e Van Gaal, Van Gaal është një personalitet i treningut botëror, është njëri me shumë kulturë futbolistike, dhe është në të drejtën e vetë kur thotë që në gjykimin e ti, gjëndja e përgjithshme e Mesit është një pike dobët e Argentinës. Po këtë nuk e thas i pari Van Gaal. U duke se tha mund të jetë. Po, e tha trajneri Arabisë Saudite, që i thaj? Nuk i thaj në dhomat e zhveshës? Po që doni, i thaj, të merë një telefon, bo një fotografi me Mesin, a i po ecën, tha, nuk po vrapon. Ta shi sigurisht, në 20 metrat e fundit, në qëpë se kjo e merë topin, është magjistar. Po fusha nuk është 20 metra, është 110. Qarqa. Dhe në pjesën tjetër a i nuk duke, duhet vrapojnë të tjerët për të. Edhe diçka tjetër, Holandezët janë një popull shumë i edukuar, po shumë i edukuar, unë i njofë shumë mirë, edhe shumë të kulturuar. Është popull kozmopolitik, kozmokulturor, i hapur për të buaj, kozmolinguistik, të gjithë Holandezët flasin gjuhën e tyre, flasin frëngjisht, flasin gjermanisht, sepse i kanë në kufi. Është një popull që është ngritur nga lundërtarët dhe nga piktorët, mos harojmë. Prandaj, Messi, në gjykimin tim, duhet të kërkoj një falje publike, ndërsa sjellja e këtyre është një sjellje që nuk ka lidhje fare me fair play sportiv. Këta mund të jenë gjithçka, por në këtë moment nuk janë me olimpizmin sportiv. Dua një koment shumë të shkurtër nga gjithë se cili për jush. Gea, shpejt një koment për këtë foto. Ne jemi mësuar të shohim Messin të thjesht, por nuk duhet harrojmë faktin që ai ishte njëri në funditës. Dhe të mos harrojmë dhe faktin që pati shumë, por shumë provokime nga kundërshtarët. Kështu që presioni shumë i madhë dhe të mos harrojmë që Argentina i ka e gjitha sytë mbi Messin. Qa tabloj e piktore holandez do ishte kjo? Van Gogh me vesh në prem. Ja, ja, ja. Kështë shqirimi, do thejon, shqirimi nga një ndeshe shumë stetilje. Ta mund të njajnë me ata që habiteshën ke mësimi anatomisë. Si, ore, që kjo është pyta me vëtë që kam përsa? Ore, dishti qka, nuk i denaturalizon do të njerëzit, ashtu si këta nordikët kanë një kulturë politike sociale të lartë, sepse në të kundër do vdisnin për të ngrënë gjatë dimrit, dhe kjo i ka bërë që të komunikojnë, ashtu dhe Argentinasit, duke qënë se janë Amerikano-Jugor, janë me temperament. Nuk është se është exageruar, është brënda natyres tyre, sepse duhet marrë për asyrë që të ashtu që Van Gaal nuk ka që e provokon. Po Van Gaal pëse e provokon Messi? Ma mendin e herë Zanetin, nga ratësa këtyre është. Zaneti ishte doktor. Jo etike, po marrë një jemë. Ishte doktor shkenca është, dan Zaneti nuk ka bërë kur një gjest antisportiv. Më falë, ke për asyrë shkë kanë këta ndimë stranje? Aymar. Jo, jo, atë tjetërën. Samuel që t'i jep të këmët ndorë. Po, e vërtet. Po, shumë egrë. Dy temperamentet kutë. Shumë egrë. Një kasap. Po, kasap. Papi, bëndë zë ku ka hamur një shkelli me Samuel. Jo, ashtu mirë atë. Jo, pytër një arbitë shpanjo. Lëtari mëjë poshtë ka që Simeone. Milan i tim prej ati. Simeone ka që. Shumë. Ti fjalli shpejt. Kemi gjithë të vite që shohim spektakël nga Messi. Golat jashtë zakonshëm. Jo me Van Gaalin dhe me arbitrin dhe me lojtarin që bëri golet Holandës. Dhe thoja që është shumë e vështirë të kërkosh njëri unë e sjellë shumë të edukuar ke lojtarë të mdhejnë. Gje e ke Ronaldo, nuk sidhet mirë në komunikim, është jashtë zakonë shumë në futbol. Mbappeja, ka tekat e veta, Messi, i vetëmi nga lojtarë të mdhejnë, bilës është pak tyre, është Harry Kane, që është shumë e edukuar. Po Zidane, pëse ishte i mirë. Po i mirë, pëse ishte cilësor dhe me dignitet. Ka them Zidane në Manush se kam dashmë shumë se ty. Se? Nuk mund qëhet i mirë, jo i mirë, i shenjë do thoshtu. I shenjë prej isë. I shenjë. Me la Francën me 10 vetë, fitoj kamenatin bëtëror Italia dhe i doli ashtë. I shalë maman. Dhe i umbi topnarë. I shalë maman. Shiko, do e thëja di qka. Më falë gëzima, se në rriva dhe nuk është edukatë. Papi, ti lejo është futësht në gjë minutë. Falem deri. Shiko,
modeli i fair play-t ka qenë fundi ndeshjes dje Francë-Angli. Po pra çfarë fisnikërie. Po ajo pra si u përqafuan me njëri tjetrin, si i dhan dorën njëri tjetrit. Dhe ka qenë një moment që Harry Kane ishte vetëm në fush, i ulur në gjunj prej mërzisë dhe i shkon një kameraman dhe një nga shokët e ekipit i shkon këtij kameramani dhe i thot me shumë qetësi, "Të lutem, largohu, domethënë mos e shfrytëzo." Ajo pra, ajo është etika e sportit. Domethënë, kështu që i kemi, po, do e thoja dhe diçka tjetër. Sa verdha nxori dia ai? 16. 16? 16. Duhet nxirrte një të kuqe vetes. Një të kuqe vetes. Belinda, më gje numrin e lojtarit që në nervë si për ty të pëlqen. Numrin? Do të thënë, ti do më gjesh nga këto lojtarë që janë në nerva, që bëjnë kështu si çik të shmendur për ballë të Argentinës, kush është më simpatiku? Ha? Me një, okay. I ke numrat ke brekët ka numrat. 9-meta, 5-a, 4-a, Messi, 1-fet, 20-a, ma gjenjë. Zemra për shërë përës? Po themi 5-ën. 5-ën. 5-a i përqem Belindës. Po themi për reagimin, është ka lumë të në fëtyr, jo vetëm. 5-a sojë një busqeshje, se ti ishe shumë melankolike dhe ke intervista. Je melankolike sot, qa ke? Se në nduke shti. Lamberto, qa i dedikojmë gocës kur ka melankoli? Nuk është melankoli, ndoshtë atë është tjeshtë ekspresioni fëtyrë. Lamberti Belindës, qa ishte? Qa ishte kjo muzika? Muzik filmi e di që është. Qa filmi është? Si që është? Nuk të lecet do të buzët. Êshtë nga këta filmat e kose në verë. Me trasveto me lagolin tonë, në fakt është një love story. E love story? E love story? Apo jo? Alesja Brejti! Në gënjeu Alesja! Aje kuptonë një suar d'amur. Suar d'amur, thot profesori për ty. Hajde si një... Love story, histuar d'amur. Po. Apo, di frëngjishtë për suar d'amur. Po pra. Qa të me thë? Histori dashurie. Atere, qar kemi këtu video nga ty? Tani, video e parë kemi një video që se shfaqëm do të pare një dynet, që është me Macja në konferencën për shtyp të këti lojtarit Vinicius. Êshtë, do thënë, po bëndë konferencën edhe shfaqët një Macja. Dhe këtë tani ka qënë këshu video virale, se nga që e kapi macën e zhujti, do më tëmë. O, bo, bo. Edhe... Ja shënjat, ja shënjat. Silu ke i silu, vjetërë si vështaj. Që interesant dhe kjo për hirtë kësaj macës që i shëtuar, e? Po, ja. Ishala nuk e shikon Beniata Nishani këtë, o, zotë. Ajo vëtës për macën, t'i bajtë. Tjetër. Në video tjetër, kemi gjallin e mesit, që ju hedhë karamele. Kjo da një është që një këzënjëruar, po ajdi takon njërë kratë dhe se e meritum fitore. Po. Êshtë Modric? Êshtë meme, do më thënë. Meme, pra, meme. Video e vërtet është djali mesit, ju gjurë në tifozave karamele dhe i vërtet e jama. Dërsa kjo është meme, meme, ja kjo është video... Dhe... Do dhe në është borës, e kanë marrë këtu dhe të, si ta shpjegoj, do dhe në kanë marrë këtu atë mesajin dhe e kanë borë me eme. Ja. A i jetë karamele si kalama, e jema i qërtonë, s'ka një gjithë këtë, hecë tjetër. Dhe nga kjo pami kanë borë atë me eme në tjetër. Hecim, si që kënë sofistikusot, tjetër. Një video tjetër kemi atë Casa de Papel që bëri... Lamberti, ta shqisë janë frankofone, shqisë janë francesë. Njësi bioqanë se më shkatrove. Të muzikën shqisë e bëjnë këta, ja. Kama vinga qovini. E kanë detyruar në shkollë. Se ka titullin kjo, Lamberti? E kanë të detyruar në shkollë. E kanë të detyruar në shkollë. Kjo e bënë me 2 durë, këta francesë të bënë me 4. Super, të janë 4 du të amarë presor, e kanë të detyruar në shkollë, thë. Shumë e bugur.
kur po flisnit. Ja ku kemë të rekatë. Lambertin do me tregu që është i zoti, po halo, akoma s'ka shu ku bote ke shpia. Franca do e shohi për një atë të redin. Po, prita ti, priti, se kupa që ka që kërë. Do e shohish, fap ke kula e fel. Ke gjithë tjetër se në bjën pjesë. Kam prap. Qa ke? Kam, kur përplisit për temperamentin e Argentinës, shive qa temperamenti kanë këta. Bo, bo, bo. Kjo është parandeshjes. Qa thot ime? Imaginot i ndodhë këtyre në i Kroacin. Tani, prapë për temperamentin, shikoni një video tjetër se që i bënë këj... Kër u bo gol, u bo gol edhe tani nuk e pa gjamin e dea se që i bënë. Shiko! Shiko! Theo gjamin! Mershme! Ky, dëgjo, ti mund të festoshu, kam shumë frikë në jërë. Ja, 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 dhe muzik. Çik muzik. Muzik. Ja ku jemi dashurish në finalin e premtuar me Washington Doll dhe Denny. Dhe sot kemi sugjerim fakt për gjithë meshkujt që janë duke na ndjekur, është një aromë që u bën më sensual, modern, intensiv dhe mbi të gjitha unik, përdorimi i parfumit denim. Një nga sloganet e denim është Man is Back, ose ndryshe le të themi burri vërtet rikthehet, kështu që ju duhet një denim. Atëherë ti do thuash, cili nga këta burrat është i rikthyeri? I rikthyeri. Ta them unë vesh. Atëherë po them Klogjeri, Klogjeri. Klogjeri që do të bëhet. Okay, presori është Joni. Kështu që dëgjuaj një penalti tek pu në emrin e gjithë Gea. Si e çitop? Mua të përgjigjesin. Dhe ti duhet në nderosh. Nuk jam e mirë, po e them. Mesik vrull, prit, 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 publiko! Posh, ka posh! Do gjuta, hajde dhe ti, hajde dhe ti, hajde dhe ti, hajde dhe jërë topi. Arba Kavi. Në zi për e prisja këtë pjesën. Shpejt, e fundit, penaltia fundit. Që do më bëhet realitet kam parandjen. Pse? Gjatë verës kam pa një super koncert të këti zotris këtu, me një super orkestr dhe ishe i këngë shqiptare që unë vdisja. Sot s'kemi as orkestr, po t'kemi ty dhe maestro. Do dhe me kaq pak, shi që prodhojmë ne. Vetëm kini i vëmëndin të në. Falim Shqipërit, daj bite sajo kur.
se harrojnë. A prak të parë pragun e dhe gjëllin, da i biten sa jo kurën se harrojnë. A prak të parë pragun e dhe gjëllin. Falemderit, profesor Papin, Gea dhe Dragoti, Quna Tan, dhe mbi të gjitha Alesia Bami, cila ka njoftim të rëndësishëm. Çfarë njoftim të rëndësishëm? Nesër, pra, për ne, po pse se duket i rëndësishëm? Po i rëndësishëm është, po thash. Kosta, vazhdo me celularit. Shihemi nesër në orën 11:15, natë mirë.